pse duhet me majt ose pse duhet me kultivu dhite kuqe? Po vallahi dhite kuqe janë milet sharuse janë. Pika par janë sharuse për jetë njerit është nishi mu me thonë. Dhia dhe bleta janë për jetë njerit janë gjithçka. Se është kulluhet gjithë në bieshk, është sen thuja fillë e egrë. Gjithë sen që e merë prej bieshke e përpunen qumshtin e këtu. Janë sharuse për mushkni, për shumë smuja, për tërnësia në marrin, djathë, për gjithë shka. Shumë është sharuse, shumë ka kërkesat qumshtit të tyne, shumë. Edhe i kanë majtë gjithë.